çfarëdo lloj gjëje që do të më vi përballë, do të përballem me vetveten. Nuk kam qenë banorja e parë që kam hyrë. Mbaj mend kur kam kthyer kokën në të majt ku ishte hyrja e dhomës së gjumit dhe me thënë të drejtën ishte aq i bukur, duket si një hotel me 5 yje. Më dha një ndjesi shumë të mirë. Ka patur net kur jam ndjerë tërësisht e vetme, sepse në rrugtimin tim nuk zgjodha më saktë të mos krijoj një afrimitet me askën. Pyetja është, a i kam bërë llogaritë mirë që të merrem me kurçedrën? Po jo, si kam Se bërë, mirë me ngacmu kurçedrën, okej, po duhet bësh llogari. Në jetën time unë jam mësuar të luftoj e vetme. Qa, kam nevoj për burrun? S'më ndërpret ti dënosh për gjërat? Nëse i do shpia ca personazhe negativ. Momenti më i vështirë emocionalisht më ka ndodhur që në fillim të rrugtimit, kur në një televotim që u bë për të preferuarin, unë isha e renditur e fundit me vota. Fillova të pyesja veten nëse ishte mënyra e duhur ajo që kisha zgjedhur për të treguar vetveten. Qa ndodh po vlla? Qa duhet? Por pastaj mendova që gjithmonë vetvetja, gjithmonë të qenit e drejtë, të qenit kjo që jam, në një farë mënyre mua më ka shpërblyer me respektin dhe vlerësimin e njerëzve. Dhe vendosa me siguri të plotë që unë përsëri do t'jem kjo që kam zgjedhur t'jem. Më pak mendje ma. Ku funksionon? Mbas një ore thua një gjë tjetër, mbas një dite thua një gjë tjetër. Unë kam pasur një ngarkesë shumë të madhe emocionale, të cilën e kam mbajtur për brenda. Mos përmend më fëmia, ka të vërtet si feministe. Jam munduar mos ta shpreh që kishte të bënte sidomos me vajzën time, duke qenë se jam një njeri që jam shumë e lidhur me vajzën. Kam pasur gjithmonë një raport të përditshëm dhe në çdo moment kemi qenë me njëra tjetrën, edhe fakti që nuk e dija ku ishte, ose kur nisej për shkollë, ose a kishte ndonjë problem. Kjo ishte një ngarkesë shumë e madhe emocionale. Kisha menduar që ndoshta nuk do të rezistoja kaq gjatë, por ishte sakrifica që po bëj për ti me bi, ajo që më ka mbajtur të fortë për ta çuar rrugtimin deri në fund. Ana! Kur u thirr emri im, aty realisht u ndjeva krenare me veten, sepse kuptova që njerëzit më pas kanë kuptuar, njerëzit e pas kanë kuptuar atë që unë kam dashur të transmetoj, atë që kam dashur të përcjell. Njerëzit e pas kanë kuptuar zgjertën. Dhe realisht jam bërë shumë krenare që njerëzit arritën të shohin zgjertën edhe ta vlerësojnë atë. Momenti që më ka lënduar më shumë ka qenë loja që bën me Arushin e vajzës time. Vërtet objekt, por që për mua kishte vlera shumë të mëdha emocionale. Falë, në formën më të shumtuar të mundshme. Edhe e bëjnë 2 baballar, e kupton, domethënë kjo është më e rënda, e bëjnë 2 baballar. Unë kam dhënë një mesazh të gjitha femrave që e kanë gjetur veten tek unë, që kanë kaluar vështirësi në jetë, që janë përballur me sfida shumë të vështira, që forcën brenda nesh nuk na e merr dot askush. Unë besoj tek forca e femrës, tek fuqia e zemrës së saj, tek fuqia mentale e një femre. Dal përsëri me vetbesim, dal me krenari. Wow.